Jo s'ko me ta fal, nuk du mo fjall. Ta shme rrugën tone, zemë me te fjall. Jemi në ambientet e diçka pozitet, jemi dual popim kafe bashkë me Vedat Ademin. Përshëndetje Vedat, mirë se erdha, unë kam knatësinë që jemi bashkë një kafe me Labi. Përshëndetje Labi, është një cilë për mu. Ambiente shumë i lezetshëm, edhe diçka pozitet faktikisht. diçka pozitet, unë e di që ozi shumë diçka këtë gjatë kësaj periudhe me ty. Përpos Kongve, përpos Spotit, përpos gjithave, Vedati ka zi diçka dhe me Amerikën, diçka është? Që të thash, diçka po zi e të madhe. Jo, në Amerikë shkaj shpesh, unë për arsyet e mija personale dhe edhe hërmacere edhe për mbramje që organizohen atje, me shqiptarë së vërësht. E përmene e këmë kry klipin e më dhe ka një avë gjysë, afërsisht dy javë që është publiku klipi jam i fundit. Se dija me ta konsumu këtë pyetjen që mësë më vetë të heqë, po punoj për kongën tjetër më thona, po. I kom pyetjet e atyve cilë kanë shkru në Facebook, kështë që nuk konsumu në. Ane, do më thonë nuk po zotë në sa ma shumë përgjigje që mësë më bujtë një përgjigje. Se jo, di që janë zakonisht me spec ato. Jo, nuk janë me spec, janë shumë të dezeshme, janë shumë okay. shumë interesante disa. Po, ma vonë kena me folit, më thonë edhe më këtyt e kongë të reja, gjonat të reja, cilat po vim se edhime dhe sezona e cila po vjenë. Prej shumë pyetjeve më la për shtypje dhe më thonë që shumë veta kanë vetë bashkëpunimin. Me kënë kishë pas që Vedati me bashkëpunu? Po më kanë vetë shumë faktikisht, në gjdoj intervjis paka shumë i këmë pas një edhe në pyetje. Edhe se di, nuk e di, këmë përmend disa emna, këmë thonë një edhe në përgjigje gjithka që është të rëndësishme në shtatë, dy bashkëpunëtor me e përqy një këmë, që që vazhdoja me këtë parem, që do të me gjithë në shta personën e përshtatshëm të kongës. Për momentin s'kam diçka konkret, po të shohim të ardhmen. Okej, shumë ka pyetje nënën tjetër për bashkëpunime. A kishe bërë bashkëpunim me Dhurat Adorën, a kishe bërë bashkëpunim me Dafina, a kishe bërë me Golden Gym, a kishe bërë me Lederin, a kishe bërë me këto. Në thonë, po, këtu... po me këtë që i përmenë, kisha bërë, pa problem. Që të thash, vetëm është shumë e rëndësishme, në dhe sa për shtatët një kongë për dy artisan. Që gjitha që ati përmene, janë artista aktual që janë shumë përqyshëm dhe janë shumë talentum, që me shumë knajsi. Pyqe tjera jonë përshamu nëse qka jo muzika? Nëse qka jo muzika, po valaj së di që me tonë, kur që njera. A që kanë me gatu? Po, ka njëherë po, zakonisht, kur kam kohë dhe mundësi, më pëlqenë me gatu diçka për vete, për drumë, për djallin, për njëzit. Qka ma tje për përshamu, qka ma tje për vete? Kësa herë e pata faktisht babën në Tiranë për një avë dhe bona një gjellë shumë mirë. Se u anku, dhe më thonë, që peshke kështu, dhe më thonë, nuk është se... ju do kje shumë, që më thonë, o mësu në ashtë ave me lukë diqka, është të bënë, dhe stajë ty, edhe u do shumë i knaqën. Më thonë, mora komplimenta, shala si ngele të hatëri, ma me temë, shtë që. Jo, jo, më puna mësimi pisaj është. Ja, që ta. Vedat, e njëta dhe më thonë, e përmendin dhe më thonë që pate babin në Tiranë, për në anën tjetër dhe më thonë, pyti janë që ku është me vend banim bashkë Vedati? Po, me shpi për momentin, jëmë Tiranë edhe vi shumë shpesh në Kosovë, si dhe mas Mitrovic shkaj shpesh për mi taku edhe familjen, shvizoj edhe pjetin kur vi për mbrame në Kosovë, shkaj i takaj. Unë kom shku edhe kom ardhë, kom lëviz shumë shpesh për Tiranës në Amerikë, edhe përveç shteteve tjera të Europës, kom gjëmë edhe shtetës Amerikanë, më thonë, përveç shtetës shqiptarë, kështu që kom edhe dëtyrim e kje. Se ki problem për ullur të temë, se i është shtetës Amerikanë, që ajo kryesorja ma e mira e mundshme. Amerika është pak lartë, po... Po, dy dhe qelme. Ta është jënë pak ato pytjen me speca, dhurata ma e mirë që tu ka bo prej grusë. Dhurata ma mirë që më ka bo për i gru, së është shumë kallaj kjo përgjigje, është djali që
ajo ka sjell një jetë, më thonë, bashkëpunim me mu sigurisht, po falënderimi më i madh i takon Zotit në radhë par që na ka gëzu, po ka qenë një dhuratë e mirë, djali. Dhurata më e mirë që na erë kishë mujtë bashkëshorëta janë më dhonë. E përmendet djalin, në fakt dhe më zonë e kemi pas mundësin edhe më taku edhe me djalin tënë në përmjet storjes e cila është përgaditur pikrish prej Shqipëris që nga ardhe ekskluzive kemi pas ku një farë mënyre thëmit e ju e personave publik e kanë përgju një mesaj ku kanë bo një sfilat ku ato gjana, ato kostume tesha, gardaroba që është punu ajo shqitet edhe shkojnë fëmive cilë kanë nevoj. Po, faktikisht është pak problem nga njerë për mi ekspozu fëmit nështa shumë në për media, televizione gjithë se unë në këtë rast se kom pas problem, se është diçka që kom bo ndër vite vetë, jëmë konë gjithmonë pjesë e shumë aktiviteteve bëmirëse, së fundi kom qenë edhe se ambasadori kampanjës për solidarizimin, më thonë, e fëmijëve me sindromën Down, edhe faktikisht jëmë shfaqë në një spot publicitar që ka qenë për këtë kampanjë. Edhe në momentin e parë që na është ofru, si më thonë, ose na është propozu si e kena pranu pa pikë dyshimi, do thonë, kena pranu që djali jonë me këtë rast me kontributë, do thonë, për fëmijët në nevojë. Edhe është kënaqësi shumë e madhe besoj për çdo prind që është në këtë biznes të muzikës. Është e bukur që kur të rritet edhe merr vesh që në atë moshë ka pas mundësi më jap kontributë. Patjetër, ai tash është 3 vjet gjys pak a shumë edhe e kupton atë pjesën që është pak i përgdhelur me këtë pjesën që qoftë në rrugë ose në ambient me njerëz këto po shkojë me rakli muzike i pëlqen është i pëlqen po nuk ka pranuar asnjëherë me sfilu tamam po i ka rrotë u panor gjithë kohës që ata që kanë pa domethënë emisionin kanë shumë me vërejtje që na kanë aknuar edhe live bashkë që thon edhe që shme thonë edhe e fanë, edhe knajsi një të nko. Një ditë bërgje, dhe unë nuk janë ty, një ditë koha s'te. Cilat prej shumë pytjave, sidomos qytetet, cilat qytete kështë pas qefë me shku edhe me këndu. Unë e di është e vështinë ndërsa kjo me cek një qytet, ku faktikisht ju një pjesë e gjdo qytetit, dhe gjdo qytet e ka të karakteristikën e vetë dhe e ka dashurinë e vetë qëta janë. Po, pa tjetër, po, faktikisht të një më konë pjesën dërmuse qyteteve të Kosovës, po thamë qyteteve të mëdhajan më shumë, edhe u konë knajtësi gjithmonë që ambjendit ku në ku në po muzikë, jenë konë plot me njerëz, edhe atmosfera u konë gjithmonë e mirë, që nuk muna me vequ specifikisht një anën nëse tjetën. Kësha mujtë me thonë është ta në fillim kur kom ardhë, ju më befasu shumë për pritën që ma ka bëhë qyteti jam, të me thonë Mitrovica, ku një më blinë rritë, se është gjithmonë siklet në venet ku ti e linë rritë, të me thonë, kur vjenë mas shumë kohë, e ki një loj, që me thonë në ty, një loj pasigurije, gjithësësi, ka qenë pa. Dijesh pak me siklet, qysh me këndu, qysh ko me përpëru para njëzët mi. Po, nuk e din interesimi sarë, si me thonë, se ti e rritë në atë vend, të njojnë shumica njerëzve të njojnë, si ftyrë, edhe gjithësi unë jëmë befasu për mirë, si vëllë, është u konë shumë madhështore edhe u konë shumë emocionu, se me thonë drejtë. Masa ne i tash, në gjithdo vend ku kom shku, jëmë një, mundona mu të regu profesionist në kuptimin edhe është dëtyra jonë që pavarësisht qytetit vendit ku na jena me bo njerëz mu ndje rahat edhe mu knajt sa ma shumë. Vedat, unë e di që Mitrovica ka sjell emra të mëdhaj sët të muzikës, cilët janë përshka që edhe për Mitrovica të uja ka fillu, gjithë shkaca i përket rogu edhe në atë periud. Raportet si ki dhe më tonë me kolegë tjerë dhe më tonë të Mitrovicës që janë, a ki pas mundësi mu të akume se cilin për i tërë me mdejt me ta, me bisedu me ta, po edhe me këndu pësa me ta? Faktikisht, shumicën për i ty një, për hirë vërtetës të kohë të fundit nuk është se këna pas mundësi mu të akume ashtë ta shpesh, që për mbramet, për bashta ose diqka. Raportet muna me tonë që janë shumë mira me gjithë,
një prej artistave që unë jam rrit bashkë me të është MC Kresha, jena kryeshin Mitrovic, për 22 vjetë paka shumë jena jetu një mahal, në Tavnek, Seti, se që Kresha është i fundit që kam taku në Tiranë, normalisht. Po që raportet janë shumë mirë me të gjithë. Kur kong për Mitrovicën? Se është e pa mundsh me ju krejt Mitrovicës, së cili e ka knuk Mitrovicës? Është diçka që kom mendu, edhe nështë është edhe në planet të ardhshme, nuk muna me thonë konkretisht qka qysh, po mendoj që Mitrovica është qyteti që është, kësha me thonë lirisht që është ma izolume nështë nga gjitha qytetet e Kosovës, fatkitsisht ka met pak ma anash, këto e vrej shumë mirë edhe gjatë vizitave të mija ku vi për qef që mos hyjmë pjesë politike, po dohet që mundësit për rinin e Mitrovicës janë shumë më të vogle se sa në për qytetet tjera. Pa dash tash më përfshin pjesën politike këna. Sigurisht mund vjen keq, që ka shumë tri, ka shumë talenta qofë muzikë, qofë në sport, që nuk kanë mundësi me zhvillu aktivitetin e tyne, ose me më përfshin ato aktivitet që ata kanë talent. Ti e përmenën që ka rritë shumë rockera, ka rritë shumë muzikanta që janë të kanë kontribu për artin edhe për muzikën në Kosovë. Që normalisht një është keqë për këtë periudhë, tani, gjithë se si, na që jena, sa dhe që jena pak shumë, po mundohën, si me thonë. Unë e Kresha e shumë tjerë. E përmende sportin, pyetje ka, cili ekip e futbolit i pëlqen? Cili ekip i futbolit? Uj. Këtë botën, a? Jo, Trepsha. Unë basketbol këmë për cilë shumë, edhe ju kam tifozit Torcidës me Trepqen, që të kohës i këmë këshyrë standart lojtë, dhe i para se me shku në Tiranë, po flasë. Më pëlqen Minio, Bajerni. Okej, që shë e me Super League, që tash me Asenaja, apo ki këmë i për cilë ajo? Pi për cilë, sigurisht edhe më ka bo qevi që edhe është kualifiku Reali, edhe... Po, të ka bo qevi. Për ato tifozat e Barcelonës në vjen keq, po që me më bërë? Po. Ti i Barcelonës? Po. Po bëna që... Loja është kja, loja është. Po? Loja ka njës më bu, po mdo këtë me shërët krejt. Këtu janë me spes tash. Po, me spes. Ka njësin komenta ta, jes, në përdo. Ska mja ngu kur kam. Kur më zapirë s'ko me tiru, po, se me që në halin je. Jo, më thash me e mbëm pa jenë njëm. Po. Vedat, po i do, pyetje po i do gjitha ato edhe po plasim dhe me thonë gjatë fësaj periudet kur një me ke qenë këtë gja i angazhum dhe me thonë edhe me koncerte edhe jashtë vendit edhe dhjetë të kësot ato koncerte cilat kanë qenë kryesisht në Amerikë ku kemi po edhe pëstimet e tu ja, ku kemi po edhe këto. Unë e di që shqiptarët në Amerikë të fresin mirë. Po, unë tash i kom shfizu gjithmonë edhe për pjesën e mrameve. Kërësisht kanë 3-4 mrame, këmë pasë zërë që këmë shku. Tash, na mënohme me bo matë mirën tonë të mundshme. Sigurisht është knajtësi kur ti mbledhë shumë njerëz dhe në fund ndonë të knajgjën të gjithë. Këmë konë edhe në Kanadë përveç se dështë tash Kanadadë, masa ne. Edhe... E një nga, për ti me polë shqipte ja. Ka pak po, jo një siktive vindë është prej, kështë që shpesoj publiku së në gjykonë, nështë ta po kështë. Jo, e ta. Kështë, po, më pëlqen Amerika, më pëlqen publika Amerikës. Kështë a mujtë me thonë që është të anërë se cilë për neve, për me vazhdu matutin, nështë ta. Unë nuk është se jëmë impenju shumë e po me bodi qka për... Më dhe ma shumë ma tepër, po shpresojnë të ardhën, ose mos unë djali diçka po. Ti si djetë, kërë, atë si djetë. Të Tirana, unë e di që të Tirana e shumë shpesh edhe e pjesë se shumë shumë ahinqeve, shumë shumë klabeve Tiranës, ku definitive shumë mujë me thonë që një dritë e kuqe, një dritë e madhe e vedatit është Tirana. Po, Tirana u konë... Veni ku unë jëmë promovu për herë parë, faktikisht,
live, skena live do kanë shumë shumë famshme për shumë vite në Tiranë, edhe un kam performuar në shumë lokale të mundshme të Tiranës. Tani jam shkuar pak, është një zgjedhje jeme ndoshta për momentin. Kam performuar shumë gjatë edhe meritojnë falënderimin më të madh gjithë publiku i Tiranës që ka ardhur pafundësisht me ngu vedatën për ato mbrëmje që kanë qenë, që kam qenë unë. Kështu, është mundam të them që është qyteti që më ka dhënë një shtytje shumë të madhe për ndoshta për më njoft edhe në Kosovë, më thanë, edhe në gjithë qytetet e tjera të Shqipërisë, kështu që çka? Mas. Faleminderit. Çka mbas kësaj kongës së fundit? Mbas kongës së fundit ka disa ide për kongë të reja. Po punoj disa kongë njëkohësisht, edhe normalisht në fund kom ullë edhe me bo një loj balansi, me pa, mi baras peshu cila është ma e përshtashme për momentin, për kohën. Edhe shpresoj në qershor marrë me një kongë tjetër. Për momentin është solo, do më thonë është vetëm, po gjatë rrugës ku i dijet, nështë ta mullë vendohet diçka. Te kjo konga e fundit vrejet pak që ka ritëm. Pa, ka ritëm diku edhe ritëm që të ngasmon. Një ritëm që të ngasmon. Kështu që, a dhe me thonë që kjo para pritë, me thonë që pak me shku në komercializëm vedati. Po, gjithë qka është komerciali tani, muna me thonë, nuk është se ka regula në muzikë, me thonë që kjo botë shtu edhe kjo kështu, se cilë për neve më nëtë më përshtatë pak a shumë për kohën që jenë atu jetu, edhe me bo edhe muzikë. Normalisht, muna me thonë me plët gojnë që tregun e drejton bota, Amerika, Anglia, ato që janë trend edhe që binë gjithmonë në risin muzikë. Rocku nuk është shumë aktual, kësha me thonë asë në për botë, është bo një loj miksi i rrymave dhe, kështu edhe në kërë me ndosë me bo dishka që në radhë parë e një edhe në me bo, se normalisht të cilë për neve ndjek atë intuiten, është dishka që në këmë pëlqy edhe mi të gjitha është një kongë që fillon me refren edhe është me dialekt. Kjo pjesa o konë, si më thonë, pak e sigur të nështëta për mu në fillim, po kongës si shkoj kështë shumë, slengu dhe më thonë të më. Edhe vendosë me e lonë është të qushë është. Ritëm këmë doshë me bo për faktin me thynë është pak ato balladat që njerëzit jenë mësu, edhe për shkak kohës që është, me thonë, se pranë vera dhe vera jenë pozitive si sistim, shtu që dojnë pak energji. Okej, qka s'kisha këndu kërë? Qa s'kisha këndu kërë? Balaj, qa s'kisha këndu kërë? Nuk e di, Hilab, se di, qa s'kisha këndu kërë? Për kërim ka një vojsh, në isha këndu me shtelia, për di. Muzikë popullore kësha këndu ma petë, se kësha pas problemë. Qa s'kisha kënu se dihesh? S'po du mu përgjigj se a di si t'la është forja. Një emision më shtene me kënu kongën edhe në popullore, në disa verzion e kongën tem, edhe në fund më shtene me kënu t'a lava. A? Jo s'ko me t'a falja, më në... Edhe, në ashtam këtë verzion, jo. Me kënë si shëdash me këndu kërë? Se di, s'kam në jamë, jo, sinqeresht jo. Me në një që s'din me këndu lapë, që më... Okej, vedat. Kështu për fund? Prej, kongëve tuja. Cila është konga që të të vedati që kjo është konga që e kom kënu me shpirtën e zemë? Që e di se shumë zorë është mi dalu kongë, po cila është konga? Po... Një për kongëve që vazhdojnë mjep emocion të forta dhe është edhe për historinë që ka dhe për gjithë shka është Asë Gjenisoj. është një balat shumë e fort edhe ka dhe shtrigjë normalisht që unë këmë të regu shumë edhe nga asia vokale për tëmë edhe ka gjithë komponentet që mu vazhdojnë me emocionan shumë. Kongës magjike. Kongës magjike, Asë Gjenisoj. Qfar ka ende kjo botë të vle? Qfar ka mbetur në djarë?
Këto e di vetë, dhe me thonë edhe unë të edhe sëtë kur ta ngoj, e ngoj me pjotë emocione se është kongë, definitivë. Ndire të shumë. Vedat, unë për të rejtë gjithat mirat, suksesën punë, suksesën karierë, ne besë edhe takuemi dhe herave tjera. Falënderit Lab, tani thash koha për në dhejët, prej të treja kallë, sigurisht kam u po prapë, jemi së ardhën edhe në Tiranë, edhe... Ndollë që me samër një kafe me Labin vime dhe në Shqipëri, tash si dihet atë. Që atë, diçka zihet. Diçka po zihet. Edhe të falënderoj shumë për intervjisën, është të nëci gjithmonë. Të nëbjerë për mbështetën që në ebë në gjithve neve. Falënderit shumë. Nëci. Gabimin e bone, jo s'ko me ta fal, nuk du mo fjall.